Një marinar egjiptian ka alarmuar autoritetet portuale dhe policinë, pasi është larguar nga porti i Durrësit me një anije shqiptare peshkimi, duke marrë peng edhe dy marinar shqiptar. Anija Çelepia ka dalë për peshkim 18 qershor, dhe alarmin e ka dhënë pronari i mjetit Murat Çelepia, mëngjesin e sotëm. Ai ka deklaruar se ka humbur kontaktet me ekuipazhin mes natën e 21 qershorit. Pas kësaj, autoritetet kanë tentuar të lidhen me peshkarexhen Çelepia, ndërsa vetë marinari egjiptian ka telefonuar një kolegun e tij, duke thënë se ai ka marrë peng anijen dhe kapitenin Dimitër Malaj, si dhe peshkatarin Luan Mema. Gjatë telefonatës ai ka thënë se ndodhet në brigjet egjiptiane dhe kërcënon se do të fundosë anijen Çelepia 2, bashkë me dy marinarë shqiptar. Në rast se nuk i jepen 70.000 euro që ai pretendon se i detyrohet pronari i peshkarexhës Murat Çelepia, për të treguar se kërcënimi është real. Marinari egjiptian ka nisur përmes telefonit dhe një foto ku shfaqet kapiteni anijes i lidhur me zinxhir. Por policia ka sqaruar se anija nuk ka leje për të lundruar në ujrat ndërkombëtare, ndërsa policia kufitare gjatë patrullimeve, kontrollit me radar dhe thirrjeve të vazhdueshme në kanalin e komunikimit, nuk është bërë e mundur gjetja fizike e saj. Pronari i anijes Florian Çelepia, duke folur për Ora News, thotë se nuk i detyrohet asnjë pagë marinarit egjiptian. Deklaratat e tij mbështeten edhe nga djali i kapitenit të anijes Dimitër Malaj. Ata i bëjnë thirrje shtetit që t'i ndihmojë. Egjiptiani, marinari, e ka çuar atje. I ka marrë me vetë edhe ato dy tjerët, kapitenin dhe peshkatarin tjetër. I ka rëmby barkën bashkë me marinarët. Keni pas kontakte me ata jo? Po, kemi pas. Çfarë kërkojnë ata nga ju? Kërkon 70.000 euro për lirimin e barkës dhe të personave. Me ne ka qenë shumë i kënaqë. Bile si kemi pas dhënë dhe shtesë, mas vjaqet. Ajo është i ka marrë pagat gjitha? I ka marrë pagat edhe mbi pagë. Nuk e di, nuk ka pas dhënë asë një lojë, shenje, pak nëjësie më rëpara që të rëgon të babi për shumë që fliste, nuk thonë të që jam i pak naqër këtu të punën, jo, asë një lojë shenje, asë një lojë problemi. Nuk dim ku drejtohemi, i drejtohem shtetit, i bëj thirje që të nanimoj. Qështja është marrë në dorë nga Prokuroria e Krimeve të Rënda, e cila në bashkëpunim me policinë ka nisur hetimet për zbardhjen e plotë rrethanave të ngjarjes.